Presidenti i Ukrainas Volodymyr Zelensky tha se ura që lidh gatishullin e Krimes me Rusinë sjell luftë dhe jo paqe, dhe se për këtë arsye ajo përfaqëson një objektiv legjitim ushtarak. Ura e pasagjerëve dhe hekurudhave ndërtuar nga Rusia dhe e vënë në qarkullim në vitin 2018 nuk është vetëm një rrugë logjistike, por edhe një rrugë përmes të cilës dërgohet municion dhe kjo bëhet çdo ditë. Kjo e militarizon gatishullin e Krimes, prandaj është një objektiv për ne dhe duhet neutralizuar, tha ai. Duke i drejtuar pjesëmarrësve të konferencës së sigurisë në Aspen, përmes videolidhjes, Zelensky mohoi çdo lidhje midis sulmit në urën e Krimes dhe tërheqjes së Rusisë nga marrëveshja për eksportin e grurit nga portet ukrainase në detin e zi.